për krah dhe jam kundra çdo dhune. Dhe do jem kundra çdo dhune. Dhe unë nuk do lejoj që të dhunohet, të shqetësohet ambienti i shqiptarëve. Jetesa e shqiptarëve, të prishet shpresa dhe ardhmja e shqiptarëve. Sigurisht, unë besoj që edhe opozita ka kuptuar dhe ka realizuar që ajo që ndodhi çdo të përsëritet. Si pasojë e disa veprime politike jo të matura, do të thënë, ato na kushtuan. Na kushtuan, sigurisht, megjithse procesi i asistim stabilizimit po vazhdon, monitorimi si mas një programi që ka bashkimi Evropian po vazhdon, dhe unë shpresoj që ne të rikuperojmë ato humbje që psuam, ato humbje që psuam.